në të sipas të cilës nuk do të kishte asnjë fjalim dhe unë do t'i përmbajm kësaj. Nuk do të komentoj marrëveshjen mbasi, jam shprehur se ajo është një win-win story dhe kam bindjen më të thellë për këtë. Por do të them vetëm dy fjalë. Jam mjek dhe asgjë s'më shqit mua nga ndjenja dhe psikologjia. Harrojeni këtë. Duket dëgjua ty, konstatoj një shpërthim xhelozie të papërmbajtur. Tani, si mjek do të të shpjegoj, si psikolog. Xhelozia është sentimenti që lind në dashuri dhe i cili prodhohet nga frika se personi i dashuruar preferon ta shti dikë tjetër. Këshilla ime, po njerëz jemi ne. Njerëz me ndje jemi ne. Këshilla ime prapë medikale për ty është kjo, se në përmalove blush kur recitove nolin. Aty më përmalove pak se e kuptova që ka fillu me të duk vetja dhe fanol. Po mirë, është drejta jote. Por tani këshilla, mos haro as njerë, është dhe vërtet që dashuria lind xhelozin, por xhelozia shkatron dashurin, prandaj me karar se qëllimi yt është të kthehesh aty nga dole. Atëre, vazhdoj me dashuri dhe pa xhelozi, votoj se...